Artemis Vasili është reja shqiptare e cila prej 2 vitesh ka humbur gjurmët, ndërsa familjarët apelojnë për gjetjen e saj. Kërkimet kanë nisur që nga momenti i zhdukjes së Artemis, teksa një dëshmiere po ndryshon rrjetën e ngjarjes dhe të kërkimeve duke vënë lëvizje autoritetet. Dëshmia në fjalë për 22 vjeçaren bën me dije se një grua e ka parë vajzën shqiptare në një qendër tregtare në Suedi. Në dëshmi, gruaja thotë se ka parë që Artemis shoqëroi nga 2 vajza dhe një burr dhe se kishte dëgjuar të fliste shqip dhe anglisht. Pasi e ka identifikuar, dëshmitarja thotë se i është afruar dhe e ka pyetur nëse është ajo, por vajza është larguar me vrap. Dëshmitarja ka njoftuar familjen e vajzës, të cilët janë nisur drejt Suedis, ndërsa autoritetet greke dhe ato suedeze kanë nisur hetimet dhe kërkimet për të.